Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju flas nga studio e TV Klan në emisionin e Diela Debat. Ashtu sikur se keni ndjekur dhe nga anuncimet e ditëve të fundit, pra që nga e njëjtja këtej, i ftuar i sotëm do të jetë ministri i rendit publik, zoti Perikli Teta, një nga figurat e njohura, protagonistët e politikës shqiptare që nga viti 1991 e deri më sot, ish ministër i mbrojtjes, ish sekretar shteti për politikat e mbrojtjes, ish ministri i rendit publik, aktualisht antar i presidencës Partisë Aleanca Demokratike, pra dhe ish deputet natyrisht në 2 legjislatura. Zoti Teta ka ardhur sot për të diskutuar mbi problemet ose nëse do t'i quaja kështu mbi të fshehtat ose misteret e 14 shtatorit dhe ngjarjeve që paraprin dhe pasprin këtë datë. Natyrisht ky është një emision disi i shtyr, do të thoja kështu, sepse unë kisha planifikuar ta ftoja zotin Teta në televizionin shqiptar, në emisionin që drejtoja atëherë atje që në datën 20 shtator të këtij viti, pra shumë shpejt, me njëherë mbas brasit zotit Hajdari, emisioni nuk u realizua dot. Megjithatë, me pak vonesë zoti Teta është i pranishëm në emision, ku vjen për herën e tretë, ka qenë dhe 2 herë të tjera, pra ka qenë i ftuar që në emisionin e dytë të këtij cikli. Megjithatë, unë falenderoj edhe një herë zotin Teta për pjesëmarrjen dhe besoj që po nisim sepse nuk kemi më pse humbim kohë. Normalisht do të ishte më normale që të fillonim nga ngjarje pak më paraprirëse të 14 shtatorit, megjithatë unë kam bërë një përzierje të pyetjeve dhe shpresoj kështu do të ndihmoj më mirë dhe do të jenë më të interesuar teleshikuesit të dinë ose të mësojnë diçka. Përpara se ta filloj zoti Teta, do t'ju bëja një pyetje. Pse vendosët vinit pikërisht tani në këtë emision? Dhe jo 2 muaj më parë, kur ngjarjet ishin më të nxehta, mundësitë e konkluzioneve ishin më të afërta. Vendi ynë është një vend me shumë probleme. Shqipëria do të thosha është një i smur rënd, smundjet janë të shumta, si në lloj dhe në sasi, dhe smundja kryesore lidhet me defektet që ne kemi për ndërtimin e shtetit. Patjetër që këto defekte kanë mikrobin e tyre dhe mikrobet janë politikanët e sotëm shqiptar, impotenca e jonë për ndërtimin e shtetit. Mund edhe të parashtrojmë argumenta për t'u shfaqsuar. Kemi qenë në influencën bizantine. Më pas shekullit 14 e 15 për 400 ose për 500 vjet, direkt ose indirekt, kemi qenë në influencën turke, kështu që ndërprem lidhjet për zhvillim me Evropën perëndimore. Më pas, na u dha mundësia në shekullin 19 për të bërë shtet, nuk ndërtuam dot shtet. Erdhi periudha e komunizmit, 45 vjet, gjithashtu ndërtuam një pseudo shtet. Në shekullin e 19, ashtu siç thot me drejt një studius i huaj, ne nuk bëm dot shtet, se nuk kishim aristokraci, nuk kishim borgjezi, ajo ose ishte masakruar, ose e korruptuar, ose ishte e islamizuar. Dhe ne me drejt mund të themi që ishim tillë, ishim nga ata, siç thot doktora Radhamudhi, që alfabetin e donim latin, por me një kusht që të lexohej nga e djatha në të majtë. Edhe pas vitit 90, ne me drejt përmbysëm sistemin komunist, u përpoqëm të ndërtojmë shtet, nuk duhet të pretendojmë se nuk kemi bërë gabime, por e meta jonë konsiston në atë që ne politikanët shqiptar nuk mund të ulemi dhe të bëjmë analizën e gabimeve. Ne nuk bëm dot analizën e korrupsionit. Ne si opozit folëm 6 vjet për korrupsion në qeverisjen që kaloi dhe tashti që kemi 1 vit e gjysmë në pushtet nuk nxorëm asnjë fakt. Ne nuk argumentuam dot logjikisht dhe shkencërisht çfarë ndodhi vitin e kaluar, janar-mars. Dhe kam frikë se nuk do të analizojmë dot ngjarjet e 14 shtatorit. Megjithatë, zoti Teta, ju sapo thatë që ne kemi defekte për ndërtimin e shtetit. A e konsideroni dhe veten pjesë të këtij defekti? Patjetër. Duke qenë politikan i lartë. Patjetër.
Kjo është edhe arsyeja që unë nuk erdha me njëherë mbas një jave që ju më thirrët, është e vërtet, ju më bët ftesë për të ardhur, sepse parashikonja ndryshimet situatës, parashikonja shumë ngjarje pas 14 shtatorit dhe ashtu ndodhi. U formua qeveria e re, u mbajt programi saj, u recituan shumë këngë, tashti që u çfryn edhe euforia normale, sepse çdo qeveri si e re e shef atë të mëparshmen një pak si mbrapsh, pa menduar që do ketë dhe kjo këtë fat, dhe unë mendoj që pikërisht tashti është koha, është më qetë që për të bërë një analizë më reale. Kjo është arsyeja që kam ardhur me kënaqësi sot para jush. Ndër pikpyetjet e mëdha që ju përmendët, ku përfshihej korrupsioni, mos zbardhja e ngjarjeve të janar-marsit, për cilat ne së bashku kemi bërë një debat në praninë edhe të ish-ministrit të mbrojtjes së qeverisë Mekse, zoti Xhulali, ju renditët dhe ngjarjet ose zhvillimet e 14 shtatorit. Megjithatë, këto zhvillime vijnë natyrisht nga një akt mjaft i rënd, si ishte vrasja e deputetit Azem Hajdari, një nga drejtuesit e lartë të Partisë Demokratike dhe ish lider i lëvizjes studentore për ndryshime demokratike në Shqipëri, dhe ishte rasti i parë që një deputet vriti në një atentat që unë do ta konsideroj politik, përpara se listë partisë së tij në një prit. Dua të zbardh diçka sa mund të zbardhet nga kjo ngjarje, zoti Teta. Ju keni qenë ministri i rendit. Kur e mësuat vrasjen e Azem Hajdarit dhe si reaguat pas kësaj? Vrasja e Azem Hajdarit patjetër është ngjarja më e rëndë në politikën shqiptare e periudhës pas 90-s. Është një krim tepër i rëndë dhe është një detyrë për shtetin shqiptar dhe për politikën shqiptare që të kontribuojë për zbardhjen e saj domosdoshmërisht. Atë të shtunë, unë kam qenë në shtëpi mbas dite dhe rreth orës 9:20 jam njoftuar që para selis, afër selis të Partisë Demokratike, deputetit Azem Hajdari është bërë atentat, është qelluar dhe është qelluar bashkë me 2 shoqëruesit e tjerë. Dhe është dërguar në spitalin ushtarak. Ju thash që po të nisem për në zyrë dhe të më sqaroj spitali ushtarak gjendjen e tij reale. Rrugës pa mbritur në zyrë, më thanë që deputeti Hajdari vdiq, gjithashtu shoqëruesi i tij dhe shoqëruesi tjetër është në gjendje të rëndë, po pa rrezik për jetën. Me të shkuar në zyrë, gjeta dhe ekipin, shtabin tim të atjeshëm, biseduam për këtë ngjarje, për të marrjen e masave të nevojshme. U lidha me kryeministrin, më dha dhe ai porosit për forcimin e gatishmërisë, për forcimin e kontrollit për kapjen, nëse mundej, të autorëve të krimit, dhe një sër porosisht që jepen në këto rrethana. Pas kësaj u lidha me Partinë Demokratike me qëllim për t'i kërkuar asaj bashkëpunim për zbardhjen e çështjes. Më doli në telefon një grua që dhe sot nuk e kam sqaruar cila është, me një fjalor tepër të ashpër më mbylli telefonin. Megjithatë, vazhdova punën me njerëzit e mi, sqaruam situatën, si ndodhi, me aq sa mundëm të sqaronim, dhe paraprakisht kishim vetëm këto të dhëna. Që një polic, një punonjës policie i komisariatit numër 1, pranë kinema Partizanit, njoftoi qendrën operative se ka dëgjuar të shtëna rreth selisë Partisë Demokratike. Patrulla vajti menjëherë në vendin e ngjarjes dhe pa 3 persona të shtrirë. Njëri prej cilëve ishte deputeti Hajdari. Pa një automatik Kalashnikov aty afër, një pistolet, 2 krëra dhe një sasi gzhojash. Policia e njohu që bëj fjalë për deputetin Hajdarit? Patjetër.
deputeti Hajdari është shumë i njohur dhe i dashur do të thonja për gjithë policinë. Po si shpjegohet atëherë zoti Teta që më fal që ju ndërpreva, se ju do të riktheheni përsëri. Si shpjegohet që në komunikatën e Ministrisë së Rendit që u transmetua në televizion u tha që vetëm gjatë rrugës për në spital u mësua se bëj fjalë për deputetin Hajdari, se patrulla e shqiponjës. Jo, unë do të thosha nuk është ashtu, po komunikata ka një stil profesional, është hartuar nga profesionista dhe identifikimin dhe përmendjen e emrit të deputetit Hajdari ja ka lënë spitalit mbas konfirmimit vdekjes, mbas dhe identifikimit. Domethënë, ka kjo përmbajtje për një sy të pastërvitur tingëllon sikur policia nuk e ka njohur. Po, mund të vazhdoni? Pra, deri këtu, policia kuptoi që kishte shumë punë përpara, mbas kësaj. Atëherë, morëm masat për forcimin e gatishmërisë, ngritëm në gatishmëri të gjithë policinë e vendit, postobloqet në të gjithë territorin, në veçanti Tiranën, pikat e hyrjes dhe të daljes, formuluam komunikatën që ju përmendët, pam mundësit tona financiare, çfarë mund të vinim në dispozicion të këtij problemi, pam dhe deklaruam që mund të vinim 50 deri në $100,000 për personin që do të na jepte informata, dhe rreth orës 23 dëgjuam komunikatën e Partisë Demokratike, e cila përmendte një emër, një targ makine, një targ vlore. I gjithë personeli ministrisë, të gjithë drejtuesit tashmë kishin ardhur, filluam punën në të gjitha drejtimet për zbardhjen e kësaj ngjarjes. U përpoqëm të lidheshim me Tropojën, Tropoja ishte e pamundur lidhja me të, nuk kishte lidhje telefonike atë natë me Tropojën. Falë, zoti ministër, në një komunikat të mëpasme është thënë që makina që mendohej se ishin vrasit është parë duke shkuar drejt veriut. Edhe unë e kam dëgjuar këtë, por kjo nuk është e vërtetë. Nuk ka komunikat të Ministrisë të Rendit Publik të thotë këtë. Se në qoftë se makina ishte parë që shkonte drejt veriut, do të thotë që ishte përcaktuar kush është vrasi dhe do ta ndiqte. Nuk ka një gjë të tillë, nuk është e vërtetë. Megjithatë, zoti Teta, ju thatë që u vendosën postobllok në daljen e Tiranës dhe brenda qytetit. A u vendosën postobllok në rrugën nacionale? Në të gjitha rrugët, ku janë të përcaktuara sipas një plani të përcaktuar sakt nga Ministria e Rendit Publik, nga specialistët, ku janë postobllokët, ku mund të kontrollohet profesionalisht. Dhe kanë kontrolluar ato të gjitha makinat që lëviznin drejt veriut atë ditë? Unë besoj që ato kanë kontrolluar, ndërsa për cilësinë nuk mund të them se kjo është bërë në mënyrë absolute, si çdo gjë nuk mund të jetë e tillë. Po, dhe si vazhduan ngjarjet më pas? Dhe më pas, gjatë gjithë natës, mbasi ishte dhënë njoftimi si nga televizioni shqiptar ashtu dhe nga radiot, kemi pasur lidhje me të gjitha organizmat ndërkombëtar, me shumë prej tyre, me shumë radio, me shumë televizione, të cilët u interesuan për shkaqet dhe rrethanet e vrasjes së deputetit Hajdari. Në mëngjesin e datës 13, rreth orës 8, më thonë, kur në zyrke unë ishte televizioni shqiptar, më thonë që personi që përmendte komunikata e Partisë Demokratike, Jao Mulosmani, shefi rendit komisariatit Tropojës, ndodhesh në zyrë, në punë në komisariatin e Tropojës. Kishte folur për këtë pak më parë drejtori policisë rendit në Ministrinë e Rendit dhe kishte folur zoti Taulan Dedja nga Tropoja. I thash të më lidhin me Tropoja. Ju, zoti ministër, po atë mëngjes keni bërë një deklaratë në radion BBC, në emisionin shqip të saj, ku keni thënë se personi është në kërkim. Me të dëgjuar komunikatën e PD-s, ne e konsideruam si një pistë të mundshme dhe e konsideruam në kërkim këtë person. E morëm në kërkim.
por rreth orës 8 ndodhi kjo që unë ju thash. Pra, më thonë që o Mulosmani është në komisariatin e Tropojës. Ka shkuar në punë që në orën 7:15. Atëhere, kërkova të lidhe me Tropojën dhe nëpërmjet linjës satelitore të organizmeve ndërkombëtar që ndodhen në Tropojë, kam biseduar me zotin Taulan Dedja, i cili më tha, e kam parë vetë dhe kam biseduar me ta. Atëhere i thash, i thoni atij të dalë dhe të bisedoj me mua, të më dalë në telefon. Pas kësaj, unë kam biseduar me Salim Mulosmanin, dhe ai më tha që unë ngjarjen e dëgjova duke ardhur në punë, e dëgjova ke zëri Amerikës, ç'është ajo deklarata juaj, më tha, për në kërkim, dhe më tha që grupi i gatshëm i policisë të komisariatit të Tropojës ka qenë mbas orës 12 natës në shtëpinë e tij kur u dha gatishmëria për komisariatet, për gjitha komisariatet e vendit. Sidoqoftë, unë i thash që ai të qëndrojë në komisariat, të mos largohet nga Tropoja, dhe ne vazhduam punën. Kuptohet që në këtë moment ishte ora rreth 9 e mëngjesit dhe në orën 10 ishte mbledhja e qeverisë. Mbas kësaj, në 10:45, Këshilli i Ministrave u sulmua dhe rrethanat ndryshuan. Zoti, sepse do kalojmë dhe tek ngjarjet e 13 dhe 14 shtatorit. Zoti Teta, disa kom parë, në mos gaboj, në fund të muajit maj, ju e kishit paralajmëruar Azem Hajdarin që të mos shkonte në një vizitë planifikuar në Tropojë, sepse kishte njoftime që njerëz të UDB-s, nuk e di mirë kontekstin e kësaj deklarate, sepse ka qenë konfidenciale, në mos gaboj unë, kishin ndërmend të bënin një atentat. Kjo është e vërtetë. Zoti Hajdari ka deklaruar këtë edhe në një emisionin tim. Normalisht, a kishit dhëna të tjera që vërtetonin se Hajdarit mund t'i bënin një atentat? Në mes të muajit maj, Ministria e Rendit Publik ka patur një informacion që persona të pa identifikuar përgatiten për të bërë një atentat ndaj deputetet Azem Hajdari. Kjo ka qenë nga më shumë se një burim. Unë e mendova dhe e mora seriozisht këtë problem dhe vendosa ta njoftoj Azemin për këtë problem. Kjo nuk përbënte dekonspirimin e një sekreti, përkundrazi, duke e njoftuar, e ftonja dhe për bashkëpunim për garantimin e jetës të Azemit. A mund të bëni diçka, zoti ministër, për ta garantuar jetën e tij? Kur e dinit që një deputet ishte i kërcënuar, a mund të merrte masa shteti për ta mbrojtur? Dgjoj, të nesmen e kësaj dite, Azemi më morin në telefon për një problem tjetër, për një problem të një personi që e kishte kapur policia dhe Azemi më tha është i pafajshëm. Dhe ai rezultoi megjithmonë i pafajshëm. I thash më merr mas 10 minutash dhe kur më mori, unë e njoftova që nuk do lëvizish nga Tirana pa më informuar mua, pa informuar policinë. Ne do të jemi gjithmonë pranë teje. Ai më tha që detyra jote është të më ruash mua, të ruash deputetin, kryetarin e Këshillit dhe unë do të lëviz për kryerjen e detyrave të mia. Në 2 qershor në darkë e kam takuar në ambasadën italiane. Dhe më tha që do të shkonte të nesme në Tropojë. I kam thënë të mos shkoj. I thash që nesër do vi dhe unë në Tropojë. Të mos shkoj në asnjë mënyrë sepse nuk garantojmë dot udhëtimin. Megjithatë, ai më tha unë do shkoj dhe shkoj. I kam nxjerrë drejtorin e policisë Shkodrës në Komën, me një grup të forcave të ndërhyrjes shpejtë, i cili i tha që të kthehet sepse Ministri i Rendit ka urdhëruar që nuk mund të garantoj vizitën në Tropojë. I thoni ministrit që përsëri është detyrë e tij të më garantoj jetën dhe vazhdoj rrugën për Tropojë. Unë shkova në Tropojë, bisedova po atë ditë me shefin e komisariatit, në prani të disa ministrave, edhe ata në komisariat ishin shumë të shqetësuar për garantimin e jetës të Azem Hajdarit. Dhe po atë ditë
ndodhi ajo që ndodhi që ati i bën një atentat në Tropoj. Fatmirësisht ai shpëtoi. 167 gëzoja në vendin e ngjarjes. Përsëri ju shmang policisë, nuk i tha ku do shkonte. Azemi si duket nuk kishte besim ke policia dhe këtë ma shprente gjithmonë. Nga atentatet ndoshta dhe nga peripecit që kishte kaluar, e konsideronte frikën tashmë të te kaluar dhe ne nuk mundëm të mbrojmë, nuk mund t'ja garantojmë jetën, sepse edhe atë ditë ne për shumë orë në Tropoj nuk morëm vesh ku ishte. Megjithatë, zoti Teta, si mund quhet një shtet i cili deklaron se nuk mund garantojë me udhëtimin e një deputeti, për të mos bërë më fjalë për një shtet as thjesht? Është normale? Dhe është normale që mbasi qellohet një deputet dhe 167 gëzoja gjenden në vendin e ngjarjes, të mos bëhet asnjë hetim, ose nuk di hetim, po të mos dal asnjë emër konkret që mban përgjegjësi për këtë? Patjetër që hetimi është bërë, patjetër që hetimet vazhdojnë, dhe unë shpresoj që një ditë nuk duhet jemi pesimist, kjo ngjarje do zbardhet. Ajo që kërkon zbardhja e kësaj ngjarjes është që ne të gjithë, ish pushtetarët e soqëm dhe në mënyrë të veçantë politikanët, të vijemi në dispozicion të organeve të drejtësisë, të shkojmë tek ajo dhe në fundit do të ballafaqohemi me 2 klauzola, me 2 nene të kodit penal. Dëshmia e rreme dënohet dhe mos tregimi dënohet gjithashtu. Nuk mund të ketë politikan në botë që të mos shkojnë para organeve të drejtësisë. Çdo thirrje duhet i përgjigjemi shkojmë atje. Unë e kuptoj që legjislacioni ka dhe klauzola që mund edhe të heshtësh, por në këtë rast në asnjë mënyrë. Nëse duam ta zbardhim, duhet të rrim ke shkallët e organeve të drejtësisë dhe të dëshmojmë për gjithçka që dimë dhe gjithçka na kërkohet. Dhe të mos fajsojmë shtetin ose institucionet veçanta për mos zgjidhjen e këtij problemi. Zoti Teta, a prisni trazira mbas vrasjes së Hajdarit? Unë patjetër që prisnja trazira. E kisha shumë të qartë situatën. Duke e parë ngjarjen pas 22 gushtit, çfarë ndodhen në harkun e 10-12 ditëve, parashikonja trazirat mëdha. Për 10-12 ditë në Shqipëri u bën 22 vrasje mbas 22 gushtit me dashje. U bën 15 vjedhje. U bën 6 vjedhje me armë. 14 mitingje. Policia në gjithë Shqipërinë fyesh, goditesh dhe shahesh. Ka 5 raste të bllokimit rrugëve dhe një sër problemesh më. Dhe përveç këtyre, një sulm më në fund për t'i vënë kapak të gjithëve nga Partia Socialiste kundër policisë dhe Ministrisë së Rendit. Dhe një sulm të paskrupullt nga Gazeta Zëri i Popullit kundër policisë dhe Ministrisë së Rendit Publik. Zoti Teta, meqense dolim te problemi të gjashtëve, vetëm shkurt mundësisht, sepse ju keni në çfarë ore keni marrë urdhrin për arrestimin e 6 ish funksionarëve të lartë të shtetit dhe ish ushtarakëve në datën 22 gusht? Unë atë ditë nuk kam qenë në Tiranë. Kam qenë në Shkodër, jam kthyer nga ora 5 masdite. Po kjo nuk ka lidhje me këtë. Me të ardhur rreth orës 5-6, më kanë kërkuar në zyrë dhe varësit e mi më treguan urdhrat për arrestimin e 6. I pash, ata i kishin marrë rreth drekës. A e vut ndjeni kryeministrin? Kryeministri nuk ishte në Shqipëri, ishte në Maqedoni. Nuk keni kontaktuar me të për një arrestim të një përmase të tillë? As nuk e kam menduar që duhet kontaktohesha me të dhe ta njoftoja. Unë i di detyrat e policisë, di dhe detyrat e organeve të drejtësisë dhe policia duhet zbatonte urdhrin. Po me prokurorinë a kontaktuat? Kontakti me prokurorinë ishte ky. Leximi atyre urdhrave i ballafaqova me legjislacionin në fuqi dhe mu dukën të rregull. Ju mendoni që ky hap
ishte i gabuar apo i drejt politikisht, jo juridikisht? Mua më vjen keq që ky u politizua shumë dhe duhesh t'i lihesh organeve të drejtësisë. Por në jetë ka ngjarje të tilla që mund të rëndojnë politikisht, por organet e drejtësisë nuk janë funksione të organeve politike. Ato, unë besoj që tashmë ka kaluar ajo kohë, ka kaluar kohë e Enverit, kur flitesh për drejtësinë, shkruesh ligji, mishëron vijën e partisë. Unë e konsideroj normale, unë jam për shtet, drejtësia është e ndarë, nuk ka të bëj fare me këto. Ajo do të mbaj përgjegjësinë dhe le të zgjidhë problemet e saj. Pak më parë, sepse patëm një ndërhyrje me këtë pyetje, pak më parë ju po më thoshit që prisnit trazira ose zhvillime në momentin që mësuat vrasjen e zotit Hajdari dhe sidomos në ditët që do të niknin deri në varrimin e tij. Si shpjegohet atëherë fakti që të nesërmen në mëngjes, pra në datën 13 shtator në mëngjes, ditën e diel, ju nuk kishit marrë masa për të mbrojtur selinë e kryeministrisë, madje edhe të ministrisë së rendit që u sulmua nga një grup protestuesish, i cili atë ditë nuk ka qenë armatosur, për të thënë drejtën. A duhet lejoheshin institucionet shtetërore që të sulmoheshin apo të digjeshin? Kuptohet që askush nuk mund të thotë që mund të lejohen institucionet shtetërore të dhunohen apo të digjen. Asnjë shtet që pretendon të jetë shtet nuk mund të pranojë që shteti të sulmohet me gur, shteti të sulmohet me armë dhe shteti fatkeqësisht prej 8 vjetësh nga këta njerëz që e fillojnë luftën si Aleksandri i Maqedonisë me armë dhe e përfundojnë duke vjedhur qylyma, kolltuqe, abazhura e sende të tjera në përzyra. Shteti është shtet dhe duhet jetë i ashpër, i prerë në zbatimin e ligjit dhe nuk është shteti Kartagjenës ku luftohet me gur. Unë thash që me datën 12 u morën një sër masash për vendosjen e gatishmërisë. Dhe u morën masat si pas mundësive që ka policia. Por, këto janë mësime, këto janë konkluzione që, si që u thash që në pyetjen e parë, që të gjitha organizmat shtetërore, të gjitha institucionet duhet të studiojnë me vëmendje, sepse me datën 13 në mëngjes, askush nuk mund të mendonte që një grup njerëzish civila afrohen, kalojnë në rrugë pranë Ministrisë së Rendit, nxjerrin automatikët nga poshtë xhaketës dhe godasin gjithë automjetet që janë në obor dhe dritarët e zyrës ministrit. Askush nuk mund mendoj që këto njerëz që janë të predispozuar dhe të deklaruar për të bërë një ceremoni martore do të nxjerrin nga poshtë xhaketës automatikët, mitralozët dhe do të sulmojnë shtetin. Megjithatë, zoti Teta, kjo ndodhi të dielën në mëngjes në 13. Ndërkohë ju kishit kohë të reflektonit 24 orë, kryeministri zoti Nano bëri dhe një deklaratë në orët e vona të dielës, ose në natën midis të dielës dhe të hënës, ku deklaroi që kjo nuk do të ndodhë me autoriteti i shtetit, do të jetë në vendin e tij dhe do të reagojë me ashpërsinë ndaj atyre që do duan të shkelin ligjin, dhe në fakt, të hënën në mëngjes, ky proces ose si thua sulmi ndaj institucioneve shtetërore qenë për masa shumë më të mëdha. Përderisa u deklaruat që t'i mbronit institucionet shtetërore, a nuk mund ta bënit këtë? Është e pashembull që një shtet brenda 20 minutave, Këshilli i Ministrave, Parlamenti, seritë 4-5 ministrive bien njëra pas tjetrës për fshi këtu dhe një nga institucionet më të rëndësishme siç është televizioni. Kjo patjetër ka shpjegimet e veta. Unë do të thosha që të gjitha institucionet që ju përmendët u ndodhen para një grushti të shtetit. Dhe kur bëhet grusht shteti, ka disa rregulla sipas cilit ai vepron. Ua përmenda edhe një herë, nuk mund të mendosh që njerëzit e tu, shqiptarët,
shfrytëzojnë një ceremoni martore për dënuar shtetin. Ju mendoni që ishte vërtet grush shteti, zotit? Unë do t'ju them që unë jam i pari që e kam përdorur termin grush shteti, dhe mund t'ju them që ky grush shteti ka tiparet më klasike të shpjegimit dhe të interpretimit të grushtit të shtetit. Nëse do t'i duhet dikujt në ai vendi, në ai akademie ushtarake, një shembull për grush shtetit, mund të shërbej 14 shtatori. Grush shtetit do të thotë një organizim i befasishëm për marrjen e objekteve strategjike, institucioneve të rëndësishme shtetërore, radio-televizionit me dhunë. Dhe pas kësaj, shpallja e aksionit të përfunduar dhe marrjes pushtetit. E tërë kjo ka këto karakteristika, që të shpjegoj dhe pyetjet që ju ngritët, nëpërmjet karakteristikave të grushtit shtetit. Befasin, mashtrimin, bashkëpunimin dhe tentativën për t'u përhapur në gjithë territorin. Cila ishte befasia? Një grup njerëzish që është me arkivol në krah të një njeriu të dashur të tyre dhe nxjerr armët dhe sulmon shtetin. Por zotit Teta, pse institucionet shtetërore që lënë pa mbrojtje? Për shembull televizioni. Televizioni nuk hyn në objektet që ruhen nga garda. Dhe televizioni ishte i ruetur nga policia. Dhe të gjitha objektet ishin të ruajtura ose kishin aq roje sa mendohet se duhet kenë dhe sa janë mundësit. Por duhet kemi parasysh se shumë njerëz pyesin. Pse nuk qelloi garda? Pse nuk qelloi policia? Kjo ishte dhe pyetje që do bëjon. A kishin urdhër trupat e gardës, trupat speciale dhe ato të policisë të qellonin? Tu nuk është problem urdhëri. U bën shumë herë që shtrohet i njëjti problem. Do t'ju them dy raste. Rastin e ambasadës amerikane. Futet një polici armatosur brenda territorit. E gjithë policia e mobilizuar për ruajtjen e ambasadës amerikane. Policët shqiptar hynë diskutime. Që pse ai me të dhe diskutojnë pse ai ka hyrë me armë në dorë. Por ky, sa po i drejtohet policit amerikan, policia amerikane vret. I kthehemi vendit ngjarjes para kryeministrisë. Polici shqiptar, djali i ri, trim, i mrekullueshëm, i ka dalë syri 2 vetave. Dhe ky nuk qëllon kundër atij që i nxori syrin. Pse ndodh kjo zotit? Kjo ndodh për shumë arsye. E para është arsye morale. Ne ushtarakët tonë, rinin tonë, nuk e kemi të edukuar dhe shumica prej tyre nuk bëjnë dot dallimin midis vrasjes ushtarake, vrasjes jo ushtarake dhe çmimit të jetës. Ushtarakët tonë, rinia jonë, nuk ka besim dhe nuk ka një koncept sakt për ligjin. Dhe në sfundi, rinia jonë, ushtarakët tonë, nuk kanë akoma besimin e dur tek shteti. Nuk mund të ketë një polic, një ushtar, besim ke shteti, kur pushtetarët e tij, ministrat e këtij shteti, telendisen që në mëngjes deri në darkë si vjetësa, si të korruptuar, si hajdut, nga të gjitha krahat, biles dhe nga njerëzit e brenda partisë tyre. Pra, atëherë ky polic nuk ka më, ky ushtar nuk ka më besim tek qeveria e tij, tek shteti i tij, pra nuk sakrifikon. Se unë do t'i rikthehem, zotit Teta, prap problemit të marrëdhënieve të shtetit me bandat kriminale, implikimit tyre, emrimeve të reja dhe kontrabandës, janë disa nga pikat që do diskutojmë, dhe desha t'i rikthehesha përsëri për të ndjedhur vijën logjike. Jemi në kohë, nuk ka problem. Pse dolën tanket? Dhe a menduat ato momente që tanket sa herë kanë dalë? Është një praktikë që vjen nga viti 1991 këtej. Sa herë dalin mjetet e blinduara ose tanket, ato hipin njerëzit, i hipin kalapiç mbi tytat e tankeve, tundin këmbët atij. Sa herë pse i nxorën? Unë kam të njëjtin mendim që ke edhe ti për tanket. Ty të kujtohet që në Thënjishin, tanket që dolën Durrës e kudo, tanku është mjet. Ka një psikologji.
çdo armë që nxirret nga brezi, po nuk qëlloj, është pa vlerë. Kështu është dhe punë e tankut. Edhe prandaj kanë dalë ato tankat që thash që të kujtohen ty që në 91-shin, që u vareshin kova, ju vareshin lecka këtu. Ose tufalulesh. Tufalulesh, ose vitën e kaluar që në Sarand ju vare etiketa shitet dhe në Shkodër taksi. Por, kësaj radhe, tanket kanë dalë me një mision të caktuar. Kanë dalë për evakuimin e të plagosurve. Duhet keni parasysh që me 13 dhe me 14 dhe nuk është e vërtet që nuk janë mbrojtur institucionet, janë bërë nga djemtë e gardës dhe të policisë përpjekjet maksimale për mbrojtjen e saj dhe janë plagosur 15 vet nga garda, 3 prej të cilëve shumë rënd, ju thash 2 vetave ju ka dalë syri, është plagosur komandanti gardës, zvëndës komandanti gardës, ose të them me datën 13 dhe 14 janë plagosur gjithsej 57 vet, kanë vdekur 5 veta. Pra, janë përpjekur të gjithë dhe nuk duhet mohuar që me aq sa kanë mundur e kanë bërë detyrën. Zoti Teta, me ngjesin e 14 shtatorit rreth orës 11 sipas dënave që un kam, ju keni kërkuar drejtuesve të partisë tuaj, po mbas edhe të shtetit, por këtë nuk jam shumë i sigurt, dorëheqjen tuaj. A është e vërtetë? Dgjoj, Blendi. Juve më pyetët a parashikoni trazira mbas vrasjes së Azemit. Rrugës duke shkuar për në zyrë mbas vrasjes së Azemit, e kam menduar dhe e vendosa çfarë duhet bënja. Gjëja e parë duhet jepja dorëheqjen. Këtë duhet ta bënja, jo sepse ndodhi vrasja, sepse Shqipëria nuk hyn ke ato shtetet ku duhet t'japish dorëheqjen, nuk është Belgjika ose Anglia. Shqipëria është Izraeli, ku çdo ditë hidhen në erë autobusa me kalamaje, me gra dhe asnjëherë besoj nuk kemi dëgjuar që ministri ose jep dorëheqje i brendshme se duhet t'japi çdo ministër çdo 24 orë dorëheqjen, ose duhet jepte që vjet kur ju bë atentati i parë Ajdarit brenda në selinë e parlamentit, ku mori 5 plumat, duhet jepte dorëheqjen ministri i brendshëm i cili s'kishte mbushur as muajin. Pra, Shqipëria nuk hyn ke ato vendet ku çdo pushtetar, çdo ministër duhet jetë i ndërgjegjësuar për të dhënë dorëheqjen. Por unë e vendosa për këtë për arsye të tjera. Për ato që u thash, kisha parasysh çrregullimet që ndodhen në Shqipëri nga data 22 për 12 ditë. Çrregullimet do të ishin akoma të mëdha. Dhe qeveria, parlamenti, nuk ishin nga ato që të kishin këllqe që të përballonin sulmin e opozitës për këtë problem dhe të mbronin pushtetarët e saj. I gjithë fajt do t'i hidhesh Ministrisë Rendit, policisë dhe ministrit indirekt. Prandaj, për të çliruar policinë, në mënyrë që ajo të lirohesh nga ky mangth, nga kjo barë, unë kisha vendosur të jep një dorëheqje. Që rrugës duke shkuar për në zyrë me datën 12, 5 minuta mbas vrasjes së Azemit. Do ta bënja me datën 13. Mbledhja filloi në orën 10 të mëngjesit. Deri në 10:45 foli kryeministri dhe të tjerë. Pastaj mu dha fjala mua. Sa fillova të flas, u sulmua godina dhe copat e xhameve filluan të na bien në mbi tavolinë. Unë ndërprem mbledhja. Mbas kësaj qeveria u evakuon në muaj të plot me sa mbaj mend unë. Po, dëgjoj. Ka shumë probleme për të diskutuar. Prandaj thash në fillim që duhen bërë shumë analiza për shembull garda, që është garda, si duhet funksionojë garda. Është bërë një punë e madhe. Kam qenë në hotel Rogner dhe pash ministrat që iknin kush me makina të rastit dhe këto janë mangësi organizative që nuk i falen një shtet. Ju pyetet a i lejohet një shteti? Po ky është shteti i sotshëm, është shkatruar gjatë këtyre 8 vjetëve në mënyrë të tmerrshme dhe nuk mund të bëhet për 1 muaj ose për 5 muaj. Duhet kohë. Faktorin kohë askush nga ne nuk mund ta neglizhoj. Duhet kohë. Shiko, ishim në mbledhje të qeverisë dhe binin copat e xhameve dhe gurët mbi aty dhe asnjëri nuk ishte në gjendje të thoshte ku duhet shkojmë. Me gjithë eskortat e mëdha të shoqëruesve. Me gjithë shoqëruesit që të përplasesh nëpër korridore me ta që dhe ata nuk dinin çfarë bënin. Makinat që digjeshin jashtë në obor të qeveritarëve. Unë, ministri i brendshëm, dola për të parë për jashtë, gjëja e parë që pash makina ime që digjesh. Duhet të ketë një organizim të cilat duhet i ketë parasysh tash çdo institucion, ka shumë punë që duhen bërë. Nuk bëhen me njëherë të gjitha.
Unë ju thash, Garda ka bërë shumë, ka punuar shumë me organizmat ndërkombëtar, po përpiqet që ta bëj, por duhet edhe koha e nevojshme. Më datën 14, pra më 13 u larguam si mundëm. Me erdhi keq që pash djem që ushtar që nuk lëvizën dhe ministra që hiknin me vrap. Si do qoftë, me datën 14 kam marrë në Ritan Cekën, si që ka pohuar dhe ai në mëngjes telefon dhe i kam thënë që unë duhet t'jap dorëheqjen. Ai më tha në asnjë mënyrë që ndro aty. Pastaj, mbas asaj që ndodhi me datën 14, ishte jo e ndershme nga ana ime që unë t'jep një dorëheqjen, se ishte rruga më e lehtë për mua dhe ishte mundësia më komode për mua që të fshihesha dhe t'ikësha në shtëpi dhe të dilnja pa lagur. Por unë nuk mund ta bëj këtë. Kështu që unë e anullova dorëheqjen dhe qëndrova deri në fund. Pyetja tani duhet jetë më delikate për ju, zoti ministër, dhe ka të bëjë me marrëdhënien që keni pasur me kryeministrin gjatë datës 14 shtator. A keni kontaktuar të paktën pasdite me kryeministrin dhe a kishit dieni se ku ndodhej ai? Tashti, unë nuk mendoj se kam probleme delikate gjatë gjithë periudhës që kam qenë detyrën e Ministrit të Rendit Publik. Marrëdhëniet e mia me të gjithë, duke filluar nga kryeministri dhe të gjithë ministrat e tjerë, kanë qenë korrekte, kanë qenë konform ligjit dhe nuk i kam borxh asnjërit prej tyre. Unë mund t'ju them që për sa i përket komunikimit, mbas datës, mbas drekës të datës 14 shtator. Mbas të 13 shtatorit, nuk kam patur lidhje me asnjërin. Nuk ka patur shtet. Shteti ka qenë Ministria e Rendit Publik. Dhe këtë duhet ta pranojnë gjithë. A kishit dieni se ku ndodhej kryeministri? Nuk kisha asnjë dieni. Asnjë telefon nuk tingëllinte në godinën e Këshillit Ministrëve. Prandaj, kjo ishte arsyeja që gjithë bara i mbetej Ministrisë së Rendit Publik, ajo mobilizua dhe bëri atë që me 20 apo me 21 shtator është takimi Prodit Clinton, ku u tha që policia shqiptare ka funksionuar si një forcë e vërtet policore në mbështetje të shtetit saj. Kjo është ajo që më gëzon. Kjo shpreh marrëdhëniet e mia me të gjithë. Zoti Teta, më pas a mësuat se ku ndodhej kryeministri? As nuk jam interesuar ta di. Megjithatë, të hënë rreth orës 13-14, pra 1-2 masdite, u duk se shteti mori fund. Për të qenë koshient, në rrugë dolën banda që plaçkisnin, që ndalonin dhe vidhnin autoveturat, dyqane dhe gjë tjetër. Pse nuk u larguat dhe ju si kryeministri ose disa ministra të tjerë? Vetat që shteti mori fund. A e menduat dhe ju ikjen më saktë, sepse unë thash që ashtu siç thash dhe thatë dhe juve që u duk sikur shteti mori fund, por nuk mori fund sepse edhe në qoftë se mbetet një anije, luftën mund ta fitosh. Dhe kjo anije ishte Ministria e Rendit Publik, e cila gabimisht tashti po goditet dhe i gjithë shtabi që drejtoi këtë mbrojtje të shtetit po goditet dhe po fyet duke u konsideruar i korruptuar si kontrabandist, por unë besoj që nuk është ky realiteti. Ju keni vrejtje për emrimet e reja, zoti Teta, në Ministrinë e Rendit? Unë për emrimet e reja patjetër që i kam vrejtje. Në qoftë se janë kështu siç i kam dëgjuar në shtyp dhe në televizion, duhet të them që publikisht që unë jam nga ata që dua që qeveria Majko të ketë sukses. Dhe pavarësisht nga pozicioni im, do të bëj ç'është e mundur që të ketë sukses, sepse kjo është në të mirën e Shqipërisë. Është e papranueshme dhe tregon një përgatitje të dobët të forcave politike që për 14 muaj ndrosh 3 kabinete qeveritare. A është kjo një dështim qeverisë, zoti Teta? Jo, do të thosha. Nëse dështon dhe kjo, atëherë do jetë një dështim i plot. Prandaj jam për në mbështetje të kësaj. Tash lidhur me emrimet.
Emrimet janë e drejtë e pa diskutueshme ligjore e Ministrit të Rendit Publik. Por kam vënë re diçka. Mbas datës 14 unë kam bërë rreth 100 ndryshime duke parë pikat e dobta të atyre ditëve. Në emrimet që ishin nomenklaturë e Këshillit Ministrave, njeri nuk mu pranua. Shkova për të biseduar me kryeministrin, nuk e gjeta aty, por gjeta disa të tjerë. Dhe ju thash, pse nuk është miratuar ky ndryshim? Më thanë, vër këtë person, dhe më propozuan një person. I thash, unë nuk mund ta vë atë, sepse ai ka shkelur rregullat, ka shkelur urdhrat e ministrit, ka shkelur udhëzimet e ministrit të Rendit, dhe si rezultati këtyre shkeljeve ka vrarë një njeri, ka vrarë shokun e vet me makinë. Unë kam shënuar që ai të jepet për ndjekje penale. Ky person ngrihet në përgjegjësi tash. Pra, kjo është keqardhja ime e madhe që këto emrimet, fillimi i emrimeve, nuk u fillua nga qeveria Majko, po nga të tjerët e mparshëm. A ka implikime të shtetit, zoti Teta, me bandat kriminale dhe mafioze? A ju ka rezultuar ju gjatë kohës që keni qenë ministër? Të personave të veçantë, nuk them në raport institucional. Unë nuk kam informacione të tilla. Duhet dim një gjë që ne jemi vendi thashethemeve që prodhojmë thashetheme në mënyrë të pallogaritshme. Dhe ne jemi 3 milion kundër 3 milionëve. Dhe për të gjithë nga ne ka patjetër që është kontrabandist, është hajdut, merret me banda, me gjithë. Mua nuk më rezulton, sepse do të thonja. Lidhur me emrimet, mua më vjen keq, patjetër unë do të bisedoj me Cekën për të shfrytzuar cilësinë e tij si kryetari i Komisionit të Rendit, për të vënë para përgjegjësisë Partinë Aleanca Demokratike, për para përgjegjësisë morale, për të luftuar kundër kësaj, sepse vëre që po ristrukturohen grupet e kontrabandës. Pra, ato deg që ne u munduam t'i presim para 5 muajve, brenda 5 muajve, po ringjiten. Dhe ajo që më... Ky është një paralajmërim mjaft serioz, zoti Teta. Patjetër. Dhe ajo që më skandalizon është lajmi i mbrëmshëm dhe i sotshëm i televizionit dhe i shtypit, nëse është i vërtet, që ka pasur kontradikta për emrimin e zëvendësministrit ndërmjet kryeministrit dhe ministrit të Rendit. Është e papranueshme për mua që t'i imponohet ministrit të Rendit, nëse ajo qëndron, zëvendësministri. Zëvendësministri duhet propozohet nga ministri i Rendit. Nëse nuk pranohet nga qeveria, ai duhet vazhdoj me propozime të tjera. Por, t'ja imponosh, unë këtë nuk e kuptoj. Keni kontaktuar me zotin Petro Koçi, me ministrin aktual? Unë nuk kam kontraktuar me të dhe është një nga ndoshta lajfitjet e mia, megjithse është e lidhur dhe me një mërritimen të vogël me drejtuesit e Partisë Socialiste, sepse unë kisha ndërmend që të bënja një ceremoni ndarjeje, të jepnja të thrisnja televizionin, dhe të mos ndahesha ashtu siç ndahemi ne zakonisht kur i lërojmë karriket njëri tjetrit duke kthyer kokën anash. Por të jepnja dorën, të dilnim bashkë deri në obor dhe unë të iknja në shtëpi. Por u çudita kur në mos gabohem dekreti ka dalë në orën 2, masdite, dhe nga ora 6 më merr një drejtues i lartë i qeverisë dhe më thotë: të kërkova, por nuk të gjeta, e bëra prezantimin e Petro Koçit. Tash derisa më gjetet tash mund të ngjenja edhe para prezantimit. Nuk e zgjata, po më erdhi keq. Dhe nuk më vjen mirë që se kam takuar, por do ta takoj patjetër. Për të rikthyer, duket se mbaruat me emrimet, për të rikthyer përsëri tek data 14 shtator që dhe për të vazhduar të zbardhim akoma diçka në kjo datë sa mund të zbardhet. Zoti Berisha ka thënë në një konferencë shtypi të ditëve pasuese se ju keni telefonuar disa herë për t'i kërkuar ndihmë ose për të rënë dakord me të që mos sulmojë Ministria e Rendit. A është e vërtetë kjo? Është e vërtetë që unë kam biseduar me Berishën,
kam biseduar dhe me persona tjerë të Partisë Demokratike. I kemi telefonu njëri tjetrit, por nuk e di çfarë do të thotë zoti Berisha me këtë që unë i kam kërkuar ndihmën e tij. Ajo që i kam kërkuar unë Berishës dhe antarëve të tjerë të Partisë Demokratike me të cilët kam biseduar është kjo. Të heqin tanket dhe t'ja dorëzojnë gardës, 2 tanket që janë para Partisë Demokratike, në afërsitë të saj. I kam dërguar me shkrim të dorëzojnë armët nëse ka brenda selisë Partisë Demokratike dhe të lirohet radio televizioni shqiptar. Kjo nuk është ndihmë që më jepet mua. Kjo është në radhë parë ndihmë për zotin Berisha, është ndihmë për Partinë Demokratike, është ndihmë për Shqipërinë, është ndihmë për të gjithë. Dhe si ka qenë reagimi i tij zoti Teta? Dhe reagimi i tij, unë nuk mund të akuzoj zotin Berisha si organizatorit gjithave atyre, por ajo që unë mund të them dhe mund të shpreh është kjo që ai nuk ndali dot grushtin e shtetit dhe dhunimin e institucioneve shtetërore. Unë mendoj se autoriteti i tij duhet ta bënte patjetër këtë. Pra, ajo që unë them për zotin Berisha është kjo. Ai duhet ta ndalte dhe nuk e ndali dot këtë dhunim dhe këtë grushteti. Megjithatë, zoti ministër, në datën 14 në mbrëmje situata ishte stabilizuar, por 2 tanke vionin të qëndronin para selisë Partisë Demokratike, me njerëz të armatosur mbi to. Dorëzimi i tyre u bë të nesërmen. Ajo duket normale, a mund të merrte masa shteti qatë ditë për ta stabilizuar deri në fund situatën? Ajo duket normale që ndej 24 orë? Ju thash që ato tanke dolën për të evakuar të plagosurit. Djemtë e gardës nuk tërhiqnin dot shokët e plagosur sepse nuk i linin ata banditet që sulmonin. Atëherë u mendua që të dalin tanket dhe të dolën 7. U kthyen 3. Tanku i parë që ecte nga dal u dorëzua. Ecte nga dal, hypën ata që thatë juve, që bërtisnin, që qëllonin. Që kanë 8 vjet që hipin rregullisht. Që kanë 8 vjet që hipin mbi tanke dhe erdhën deri në qendër, qelluan drejtim të zyrave të ministrit të rendit, u rrotulluan aty, pati kënaqësinë tankisti u kthye mrapsh, shtypi dhe atë kutinë e policit të trafikut rrugor, u kënaqën të gjithë ata që qellonin me automatik që ishin mbi tank. Kjo ishte një ditë shumë e zymt, por nuk duhet shfrytzuar dhe nuk duhet fajsuar forca e policisë, forca e gardës nëse nuk derdhi gjak. Për 2 tanket atje, policia, unë dhe shtabi im që ishim aty, diskutuam gjatë, mund t'i merrshim edhe me forcë, por ato kishin një arsenal të tërë armësh, predhash, municioni brenda, të cilët mund të dëmtonin shumë zonën përreth. Kjo është arsyeja që unë dhe shtabi im u munduam që ato të liroheshin pa u goditur. Si shpjegohet zoti Teta, më fal që po ju ndërhyj, që këto tanke dolën për një mision për marrjen e të plagosurve dhe dolën me tytat e mbuluara me kapuç dhe ndërkohë brenda ishin me një arsenal të madh armësh. Kjo është e lidhur me ato që ju thash që mungesat e organizimit dhe lidhur me atë që ata që dolën mendonin që ne po shkojmë të marrim vetëm shokët dhe jo për të luftuar. Pra, është një mungesë përvoje. Edhe ka dhe shumë të meta të tjera, siç u thash që do analizohen gradualisht dhe në kohën e dur. Digjesh kryeministria dhe nuk vin zjarfikset. Duhet kërkosh zjarfiksin. Atëherë ju do të më thoni mua që si vure zjarfiksit në gatishmëri që më datën 12. Po, unë do të them që zjarfiksit u vunë me datën 12, po hikën me datën 13. Pra, ka shumë probleme për të zgjidhur të cilat duhen parë drejt në sy për të bërë shtet. Dhe për të bërë shtet duhet të angazhohemi të tërë. Zoti Teta, me kë kontaktuar për lirimin e televizionit? Unë kam biseduar dhe me drejtues të organizmave ndërkombëtar dhe ju kam thënë, ishte një pamje shumë e shëmtuar që në televizionin shtetëror
të recitoheshin prallat thilla që qeveria ra, shteti jemi ne dhe të tjera, dhe kam vendosur dhe jam përkrahur nga shtabi që radio televizionin shqiptar deri në orën 7, nëse nuk do të largoheshin, do ta merrshim me dhunë. Por kjo mund sillte dëmtimin e tij. Në raste të tilla duhet parashikosh edhe dëmtime. Dhe u arrit që biseduam dhe u morëm vesh dhe ato e u liruam. Zoti Teta, në 15 shtator në mëngjes dhe në vazhdim ju ishit një nga personazhet qendror të mediave, por edhe të shoqërisë shqiptare, mbas deklaratës që bët në televizion ku deklaruat se ishit larë, ishit ruajtur, ishit ndruar atë ditë për të vdekur në zyrën tuaj. Për një deklaratë mjaft e fortë dhe që i pari që i deklaruat Shqipërisë që gjendja ishte stabilizuar dhe ishte në kontroll në rendit. Si shpjegohet që pa u mbushur 2 javë nga kjo deklaratë ose nga ky moment, në kohën që ju ishit një nga personazhet, siç e thash, më popullor në Shqipëri, u larguat nga detyra e ministrit. A nuk duhet i hy thjesht kulisave, se mund t'ju pyes më vonë, unë desha të di thjesht cilat janë argumentat tuaj pse u larguat. Atë ditë keni qenë një nga të paktët ministra në detyrën e tij, keni qenë nga të paktët ministra që mbajtën dorë shteti, përsëritet gjitha ju këto mos i them unë. Pse u larguat? Ka 2 gjëra që nuk duhen ngatruar. Qëndrimi dhe largimi. Janë 2 gjëra krejtësisht të kundërta. Qëndrimi ka të bëjë me edukatën time, me moralin tim. Unë jam i edukuar ushtarak. Për mua Shqipëria është një gjë shumë e madhe. Për mua Shqipëria është një shtet komb. Atë ditë zoti Teta, është shtet homogjen që mbazë nuk është. A ditë vërtet ishit vendosur të vdisnit apo ishte një shaka nga ato që? Patjetër. Me Shqipërinë nuk bëhen shaka. Po, nëse vazhdojmë se pra Shqipëria është një shtet homogjen, është shtet komb, ka 98% shqiptar dhe unë jam i edukuar ushtarak. Unë nuk mund t'i lë varësit e mi në mshirën e fatit ose pa kokë. Këto e kam të pa diskutueshme dhe ato që kam thënë nuk janë demagogji, por një realitet. Nuk mund ta konceptoj pushtetarin të largohet nga karrike vet. Pushtetari nuk vihet për t'u kapardis në benc të vejt dorën atje dhe ta shoqërojnë bodyguardet e t'i hapin e t'i myllin derën. Duhet të sakrifikoj. Dhe që të sakrifikosh, duhet kesh moral. Unë të paktën mund të kem shumë të meta, por këtë nuk e diskutoj. Që ditë vdes për vendin tim. Me dinjitet. Prandaj, ky është një kapitull që unë nuk e diskutoj fare. Ndërsa largimi është një problem tjetër. Unë u shpjegova që e kisha vendosur që me datën 12. Kulisat, për këtë lidh që mu bën ato dite, dhe të gjitha, nuk kishte një koment sipas cilave ju do kalonit si zëvendës kryeministër. Nuk më kanë interesuar të gjitha. Shiko, nuk dia ke lexuar, është një Peters ka një koment shumë bukur si ngrihen njerëzit në përgjegjësi. Ai thotë që njerëzit ngrihen në përgjegjësi mbi bazën e paaftësisë absolute. Domethënë ti je ushtarak, je ministër mbrojtje ose je ministër rendi, të çojnë ministër për marrëdhëniet me azin juglindore. Pra gjithmonë shkon atje ku nuk je specialist. Unë nuk jam nga ata që lëviz sipas Petersit. Kjo është e para. Pastaj nëse u përkëdhela ditët e para dhe u thanë fjalë të mira, unë nuk kam as mosh, as surrat që të lajkatohem nga këto. Unë kam një logjik. Pse u largova, ju a thash. Pse më larguan? Po. Ju pyetët pse më larguan, jo pse u largova. Por tashi qeveria, unë e kam thënë edhe herë tjera, është drejtohet nga kryeministri dhe parimi im ka qenë dhe është që po menjëherë që kryeministri nuk do të punojë më me ty, mos e diskuto këtë problem, largohu. Po shenjën më të vogël. Por largohu. Tashti, pse më larguan? Unë mendoj që ju keni pas marrëdhënie të mira me zotin Nano, me sa di unë. Patjetër, marrëdhëniet i kemi pas korrekte. Po çfarë u thye mes jush mbas 14 shtatorit? Unë mendoj që nuk isha personi përshtatshëm për shumë njerëz aty. Për konjunkturën që u krijua,
Po për çfarë arsye? Përderisa kishit qenë i pranueshëm deri atë ditë. Nuk ka rëndësi, duhet diskutuar nga 14 shtatori e tutje. Jo deri në 14 shtator. Deri në 14 shtator nuk kam asnjë problem. Që kam pasur për të thënë, siç e kam thënë edhe në deklaratën time, ja kam thënë në kohë, i kam thënë të gjitha në mbledhjet e qeverisë, por mbas 14 shtatorit u krijua një gjendje e tilla që unë nuk mund të qëndronja më në qeveri. Por zoti Teta, sipas të dhënave që un kam dhe më duket se janë shprehur dhe në shtyp, diku në ditët para largimit tuaj ose ditën e largimit tuaj, ju keni bërë një deklaratë dorëheqje mbasi keni rënë dakord me kryeministrin, zotin Nano. Madje edhe tekstin e keni shkruar në zyrën e tij ose në një nga kompjuteret e kryeministrisë. Disa orë më vonë ndryshua duke e bërë shumë më të ashpër. Madje duke akuzuar dy nga partitë kryesore të koalicionit, Partinë Socialiste dhe Partinë Aleancë Demokratike, për kulisa dhe për paftësi. Çfarë ndodhi nga kjo mesditë kur ju ra dakord me Nanon deri në atë mbasditën ora 19:30 kur deklarata juaj u transmetuan në Nanon për dorëheqjen sepse përputhesh me gjithë mentalitetin tim, me të gjitha çka u thash deri tash. Dhe duhet t'jap një dorëheqje dhe e shkrova aty në zyrë. Por kërkova një kusht të vetëm, i cili nuk kishte në një kosto, të transmetohesh menjëherë në televizion edhe në radio. Arsyeja që kërkova të transmetohesh ishte kjo, se ishte koha që bëheshin pazaret dhe njerëzit lëviznin sipas Petersit që ju thash. Dhe unë nuk desha të hyj në koshin e këtij pazarit. Dhe kërkova që të transmetohet menjëherë dorëheqja ime. Prita, kërkova presidentin në telefon gjithë mbasditën. Ai ishte i zënë, atëherë u detyrova të bëj atë deklaratë për të cilën megjithëse kanë kaluar gjithë kjo kohë, nuk jam as pak pishman dhe mund ta përsëris për çdo moment. Megjithatë, zoti Teta, a mendoni që Partia Aleanca Demokratike që ju kishte propozuar për postin e ministrit të brendshëm dhe ju ka mbështetur, luajti vërtet një rol ose një kulis për largimin tuaj? Patjetër. Unë e kam thënë dhe do t'ja them përsëri, pres mbledhjen e Asamblesë Partisë Aleanca Demokratike, por fatkeqësisht ajo nuk ka patur kohë, kanë kaluar një muaj e ca, nuk ka pas kohë të mblidhen, megjithëse ka pas ngjarje të tilla si formimi i qeverisë re, si grushi i shtetit, si kushtetuta, si duket pret në finalet kupës kupave që të mblidhet Aleanca për të bërë mbledhjen e asamblesë saj dhe do t'ja them përsëri problemet që unë kam, por unë kam një sër problemesh me shumë drejtues të presidencës të Aleancës Demokratike. Unë nuk kam bërë dy gjëra, ose ata kanë këto pretendime ndaj meje. Unë nuk kam pranuar lista dhe emra prej tyre për t'i futur në punë në sistemin e Ministrisë së Rendit. Dhe gjithashtu, unë kam hequr të gjitha ata që kanë futur, që nuk kanë merituar të qëndrojnë në Ministrinë e Rendit Publik dhe në njësitë e saj. Këto dy faktorë më kanë bërë mua të padëshirueshëm për ta. Gjatë kohës që keni qenë ministra, keni pasur presion nga Partia Socialiste për të vendosur njerëzit e saj në drejtimin e Ministrisë së Rendit? Dgjoj. Po të pyesish gjithë drejtorët e gjithë drejtuesët e Ministrisë së Rendit Publik të thonë që na mbytën telefonat. Dhe janë të tmerruar nga telefonat. Kuptohet që me mua nuk e kanë pasur këtë kurajo. Dhe e dyta është e keqja e këtij shteti ka qenë dhe është ndërhyrja e deputetëve në punët e ekzekutivit. Që në mëngjes, që në orën 8 deri në darkë korridoret e Ministrisë së Rendit Publik mbushur me deputet, të cilët ndërhyjnë për gjëra të vogla, për emrime policësh, për patenta, për banalitete. Dhe unë ua kam thënë troq që nuk pranoj gjëra të tilla. Kam mbledhur drejtorët e Ministrisë së Rendit, edhe ju kam thënë që mos pranoni deputetët, por ata me gentilesën e tyre nuk e bënin dot këtë. Këto dhe një sër arsyesh të tilla, unë e kam kuptuar që nuk kam qenë personi i dur për në atë post. Megjithatë në këtë shoqëri dhe në këtë shtet ku ju sapo e thatë ku deputetët ndërhyjnë për patenta apo për pasaporta, natyrisht kjo është mjaft domethënëse, ka pasur disa probleme të mëdha që i takojnë Ministrisë së Rendit. Unë dua të më përgjigjeni shkurt për 3 nga këto pika. Pika e parë është grumbullimi i armëve, zoti Teta. Ju dështuat ashtu si paraardhësi juaj dhe me sa duket dhe pasardhësi juaj në grumbullimin e armëve.
Mund të realizohet grumbullimi i armëve në Shqipëri, po vetëm ju lutem sa më shkurt. E shoh me pesimizëm duke parë një konferencë të shoqatës të Atlantikut. Po, edhe unë e kisha parasysh që është zhvilluar këtë ditë. E shoh me pesimizëm sepse nuk mblidhen armët me një diletantizëm të ekzekutivit. Është e vërtet që ajo që thatë që unë dështova, paraardhësit e mi dështuan në mbledhjen, dhe pati gjithmonë, gjatë gjithë kësaj kohe, një grumbullim konstant të armësh. U bë një ligj nga Ministria e Rendit Publik, u diskutua në Komisionin Parlamentar, u miratua në qeveri, u bë projektin qeveri, u miratua në Parlament. Ky ligj është një ligj i cili parashikon që për një vit të bëhet grumbullimi i armëve. Sipas këtij ligji, ky mbështetet në dy kolona, në forcën, në dhunën për mbledhjen e armëve dhe në vullnetin individual të njerëzve. A mund të zbatohet zoti Teta, sepse po bëhen ligje pa fund që nuk zbatohen. Ky ligj tashti parashikon miratimin, ngritjen e strukturave të Ministrisë Rendit, pra miratimin e 4 projekt vendimeve, të cilat janë gati në qeveri, dhe miratimin e 4 urdhrave të cilat janë miratuar në Ministrinë e Rendit Publik. Kur ky duhet kishte filluar, që në fillim tetorit, të ishin ngritur strukturat, sepse është një ligj parlamenti dhe nuk ka drejt asnjë institucion ose organ që ta diskutojë. Kur pa pritmës ndodhen qeveritarët në një shoqat, për cilën unë kam shumë respekt, ajo ka bërë një punë shumë të mirë, është një shoqat shumë profesionale, dhe fillojnë të tregojnë historira si mlidhen armët. Pra, tregojnë historira nga e kaluara, si i kanë shtetet e botës, kishte edhe të ftuar tuaj. Dhe pra, problemi fillojnë dhe jepen konsiderata, problemi fillon nga e para, kur është një paket ligjore që kërkon zbatim. Diletantizmat të tilla nuk i mbledhin armët. Teta, kalojmë tek pikat e fundit. Ju thash që kisha 2-3 pyetje të cilave do të më përgjigjeshit shkurt. Jemi nga momentet ndoshta më pesimiste që ndihet në Shqipëri për sa i përket rivendosjes së rendit ose stabilizimit. Qytetarët nuk ndihen të qetë, komunikimi midis qyteteve, sidomos në orët e mbrëmjes, është mjaft i vështirë dhe probleme të tjera të këtij lloji. Desha një përgjigje shkurt nga ju si një person që keni qenë 6 muaj ministri i rendit, por që i keni ndjekur në vazhdim problemet e rendit dhe të mbrojtjes. A mendoni që ka shanse realisht që rendi të stabilizohet shpejt në Shqipëri? Pa dyshim, me masat e marra, me platformat që ekzistojnë, me ligjet që duhen miratuar, rendi vendoset në Shqipëri pa dyshimin më të vogël. Ajo që duhet bëjmë është shpejtimi i problemeve. Është shumë e vërtet një lajm që kam dëgjuar sot në radio për në Durrës që para 6 muajsh kapen anije, gomone të gjithë dhe nuk veprohet për sekuestrimin e tyre, por 20 policisë Durrësit ruajnë ato gomonet. Pra, ne vuajmë nga ngadalësia e reformave dhe ngadalësia e problemeve nga qeveria. Ky është defekti i qeverisë Meksi, i qeverisë Nano dhe dëshiroj që të mos jetë i qeverisë Majko. Shpejtësia në zgjidhjen e problemeve është e domosdoshme për Shqipëri. Kemi humbur shumë kohë, kemi qenë gjithmonë më të vonuarit në histori. Duhet të shpejtojmë. Megjithatë, nëse rendi dhe mund stabilizohet, pyet një pyetje që mund duket ironike. A mund që dhe kontrabanda të ndalet? Patjetër. Kontrabandën e shoh si jemi më vonë se sa me rendin. Duhet të ishte vendosur. A shkëlqyer kjo kontrabandë nën proteksionin e njerëzve në pushtet politik? Unë mendoj që përderisa nuk ka fakte të tilla, as policia dhe as organet e tjera gjurmuse nuk na kanë dhënë, paktën gjatë kohës që kam qenë unë ministër rendi, vlerësime të tilla, mendoj që jo nuk bëhet, por nuk kemi fakte. Po kushtetuta, zoti Teta, mbas 2 javësh do të shkojmë një referendum për kushtetutën. Pyetja ime është, do të votoni po apo jo, dhe e dyta, çfarë vërejtje keni? Nëse mund të përmbledhen shkurt. Kushtetuta për mua ka qenë, ne tashti kemi njerëz që mund të bëjnë kushtetuta shumë të mira. Kemi një përvojë shumë të mirë, kemi bërë një 10 projekte deri tashti dhe u kemi dhënë edhe një
furç qesharake në fund, që i ka miratu të 10 Këshilli Venecia, dhe më në fund për të mbyllur muhabeten La Pergola. Pra, gjithsesi, ne nuk kemi vështirësi teknike për artimin e kushtetutës. Për mua, kushtetuta ka 2 gjëra. Aspektin formal, i cili është realizuar tashmë, me një tmet, me një papërgjegjshmëri të deputetëve të parlamentit, të cilët i kanë bërë dëm kushtetutës, të cilët bënin vrejtje deri sekondën e fundit, që kujtohesh aty dhe çfarë lexonin aty, kur deputetët, kur komisioni për artimin e saj kishte bërë një punë shumë serioze, por aspekti më i rëndësishëm i kushtetutës është aspekti thelbësor i saj, i cili nuk është vlerësuar si duhet. Kushtetuta është një dokument që duhet të plotësojë 3 kushte. Të jetë dokument juridik, i cili tashmë është artuar nga specialista, të cilët ne nuk na mungojnë. Është një dokument politik dhe është një marrëveshje, është një kontratë, siç thotë Ngjela, ndërmjet shtetit dhe popullit. Fatkeqësia e kushtetutës e projektit të sotshëm është kjo, që partitë politike janë trembur dhe e kanë braktisur kushtetutën. Ato nuk pranojnë që kushtetuta është dokument politik. Këtu unë shoh gabimin më të madh të forcave politike, frikën e tyre dhe braktisjen që ato kanë bërë. Dhe nuk kanë dalë dhe nuk zhvillojnë fushat elektorale për mbrojtjen e projektit të kushtetues. Sidoqoftë, me që më pyetet, unë do të votoj pro dhe ftoj edhe shqiptarët e tjerë të votojnë pro për kushtetutë. Megjithatë, po ju bëj 2 pyetjet e fundit që janë të karakterit privat, si zakonisht në këto intervista. Pyetja e parë është pak është e thjeshtë, por mbase mund t'ju vërë pak në pozitë vështirë. Me çfarë të ardhurë jetoni, zoti Teta? Nuk më vë as pak në pozitë vështirë. Ditët e para të marrjes detyrës jam thirrur nga parlamenti. Duhet kem thyer Guinnessin për thirrjen në parlament nga gjithë ministrat e botës. Për 5 muaj jam thirrur 11 herë, kur të gjithë ministrat e mëparshëm për 5 vjet janë thirrur 6 herë. Dhe kam thënë që kam 2 fëmijë, gruan dhe rrogën. Sot, për fat, përsëri, për fat mirë, kam 2 fëmijë, gruan dhe pensionin. E konsideroj të mjaftueshëm, ka të tjerë që marrin më pak. Megjithatë, në 14 shtator, ndërsa ktheheshit nga selia e televizionit shqiptar, nga godina e televizionit shqiptar, ku kishit mbajtur mesazhin për popullin, për shqiptarët, keni pësuar një atentat. Ndaj jush është qelluar në makina juaj, forcat tuaj që ishin të shumta që ju mbrojnë atë ditë janë kundërprerur zjarrit, me sa di unë ka dhe një person të vrarë. A ndjeni tani mungesën e rojeve, të makinave, bodyguardëve dhe a ndjeni i kërcënuar dhe i trembur? Një njeri që kalon një atentat dhe që një javë më pas ngelet pas një makinë, pas një roje detyruar të ecë në këmbë, qoftë kur të shkon për të pirë një kafe ose për të blerë diçka në dyqanin më të afërt. Lidhur me atentatin, nuk besoj që të ishte një komplot. Pra, që të ketë pjesëmarrje të atyre që organizuan grushtin e shtetit, që të jenë mbledhur, të kenë diskutuar dhe të më kenë fiksuar për të më vrarë. Megjithse dhe mbas datës 14 ka dhe informacione të tjera që kanë dashur të më bëjnë atentat në Ministrinë e Rendit, faktet cilët, informacionet cilët unë nuk ja thash, as zëvendësave të mi, po u thash nga data 25-26, për të mos krijuar panik në njerëzit. Pra, unë nuk mendoj që ishte i organizuar mbi bazën e një komploti, por ishte i organizuar mbi një reagim të momentit, mbi një mëri të asaj dite, dhe mbi një inat, mbasi ka dëgjuar fjalën time në televizion. Megjithatë, do të kisha shumë dëshirë ta shikonja jo atë njeri, po ata persona, se nuk ishte një dhe kanë qelluar nga 2 drejtime, pash vetëm plumbat që binin mbi makinën para meje, ndjeva gomat që u çpuan të makinës ku unë isha. Makina ju ishte e blinduar? E blinduar, dhe pash atë personin që u rrëzua mbasi njëri nga shoqëruesit e mi tha, ra e vran. Pash dhe heroizmin dhe
trimërinë e djemve që më shoqëronin, të forcave speciale, Kishin të forcave speciale. të cilët nuk u bënte syri tërë kur i thonë për jetën e tyre, dhe këta, së bashku me oficerat shoqërus të mi, unë pash të këta një besnikri e cila nuk do të harrohet nga unë për asnjë moment. Kisha një shqetësim të vetmin dhe vetmja gjë që mendova ishte kjo që mos vritesh njeri nga ata, sepse forcat e tjera që ishin brenda Ministrisë së Rendit Publik mund të dilnin jashtë kontrollit dhe mund të bënin veprime të palejueshme. Ishte edhe ky rrezik atë ditë zoti Teta? Ishte në momente të tilla për shembull, mund të ekzistonte. Megjithatë tani e ndjeni mungesën e rojeve shoqëruese, të makinës. Nuk e ndjej sepse të gjithë këta djem më marrin telefon, më pyesin si jam, më ftojnë për kafe, dhe kategoria atyre që më ftojnë për kafe dhe me të cilën shetis dhe dal shpesh tash, përbën një kënaqësi për mua se janë nga ata njerëz që gjatë këtyre 15 muajve që kam qenë antar i qeverisë, ata nuk më kanë telefonuar asnjëherë. Kështu që kam shumë dëshirë të ri me ta. Nuk e ndjej nevojën e makinave, në Shqipëri është absurditet. E ndjej veten të fyer, do të thosha. Pikërisht këtu desha të ndryja, pyetja e fundit. Ndjeni i fyer, i përdorur apo i lodhur nga eksperjenca juaj 13 mujore, 15 mujore në qeveri, ose dhe më gjerë nga eksperjenca juaj 8 vjeçare në politikë? Shpesh më thonë që a je i lodhur. Si duket, din pamja ime jashtme, ose din që unë kam qenë i smur për ca kohë nga zemra. Po, disa bypasse. Edhe sidomos një artikull në një gazetë që pash ditët e para të shtatorit, ku shkruesh që në vend zemrës kam ca tuba, më janë hequr gjithat mrençmet, flen karrike, nuk shtrihem, me 6 jastik, që po ta kishin lexu kalamajt, do të më kishin klasifikuar si personazhi i filmave horror, që po të më çponin, unë do nxjerrnja vetëm xixha dhe tym. Por është e vërtetë që unë kam bërë një operacion në zemër, kam bërë 6 bypassa në vitin 95. Jam shumë mirë me shëndet mas kësaj. Fle 5 orë gjumë, ha pak, nuk pi, siç jam akuzuar në një gazetë. Bashkë për shembull pim vetëm çaj dhe ndjehem shumë mirë. Për sa i përket shëndetit, jam shumë mirë dhe për sa i përket zemrës, u vërtetua që zemra ime punonte më shumë dhe më mirë se zemra e shumë trive. A ndjehemi i përdorur? Jam ky që jam, kur e thonë. Kam një përvojë pune mbi 30 vjeçare në administratën shtetërore, kam kryer detyrat ndryshme në drejtim, ndërmarrje, uzinash, kam qenë ministër, siç thatë që në fillim, kam qenë sekretar shteti, deputet, kam një përvojë politike. Kujt i duhem, nëse i duhem shtetit, le të më përdori. Nuk jam i përkryer, kam të mira, kam dhe të këqija. Le të marrit mirat, le të mos marrit të këqijat. Nëse i duhem, le të më përdori. Nuk e ndjej veten të përdorur. A jam i fyer? Patjetër që jam. Këtë fyerje do ta përmbledhja me deputetët e Kuvendit Popullor. Jam tepër i fyer. Dhe jam i fyer për datën 8, në mos gabohem tetor, ditën e miratimit të qeverisë dhe të programit të qeverisë. Jam thirrur po nga këta deputet më 17 shtator. Jam pritur shumë mirë. Të gjithë më jepnin dorën dhe më shtrëngonin dorën. Më lëvdonin. Isha i lumtur sepse lëvdohesh policia. Lëvdohesh policia e cila kishte kryer një akt madhor. Kishte mbrojtur shtetin. Kishte dalë nga pika e vdekjes mbas 8 vjetëve që ishte përdorur në mënyrë banale nga politika, kishte dalë në dritë dhe isha i sigurt që mbas kësaj ajo kishte fituar pasaportën për të qenë një polici dinjitoze evropiane dhe e tillë do të bëhe. Kjo ndodhi me datën 17. Në datën 8, në paraqitjen e programit të qeverisë, po këta deputet nuk lanë gjë pa thënë për policinë, për rendin.
Dhe vazhdojnë ka një muaj e ca që thonë policia është e korruptuar, policia është e degeneruar. Të gjithë këta pushtetar, deputet, çfarë do qofshin, duhet kenë parasysh. Nuk konfondohet institucioni me personin. Ata mund shajnë Perikli Tetën, por jo policinë. Policia shqiptare është e mrekullueshme, ka njerëz të mrekullueshme. Ata kanë dhënë jetën, janë me dhjetra që kanë dhënë jetën vetëm vitin e fundit për mbrojtjen e rendit dhe vendosjen e qetësisë. Ata nuk janë kontrabandista. Ata nuk janë kriminela. Ata janë njerëz të mrekullueshëm. Ata që i akuzojnë duhet të jenë të përgjegjshëm. Askush nuk është vjedhës pa fakte. Edhe policët kanë shumë fakte, kanë shumë mendime, edhe për deputetet, edhe për pushtetarët. Edhe policët flasin ndërmjet tyre që si ja bën ky deputet, i cili ka rrogën 500.000 lekë, dhe mban edhe celular edhe një bench 5.000, kur të dyja së bashku bëjnë sa rrogë e tij. Por policët janë shumë më të kulturuar se këta pushtetarë dhe se këta deputet, dhe nuk i flasin këto publikisht sepse nuk kanë fakte. Prandaj ajo që duhet bërë, duhet patur besim tek policia, tek forcat e armatosura, dhe patjetër këta do të jenë ata të cilët po patën mbështetjen e pozitës dhe të opozitës, rendi do të vendoset shumë shpejt. Ndryshe, në qoftë se njëra do të shohin majtas dhe tjetra djathtas, koha për vendosjen e rendit do të largohet. Megjithatë, zoti Teta, unë ju falenderoj për bisedën e sotme, falenderoj dhe teleshikuesit që na kanë ndjekur, duke thënë që do të rishihemi përsëri kësaj here në mes të javës, mbase ditën e njëjtë në mbrëmje në një edicion special, një intervistë speciale pak të veçantë nga intervistat dhe jo të inkuadruar në emisionin e Djela Debat. Megjithatë, dhe një herë zoti Teta, faleminderit. Shpresoj që do të shihemi përsëri në një detyrë të re ose në me një status të ri në emisionin e Djela Debat. Natën e mirë dhe mirupafshim. Faleminderit.